Jam në studio me Ina Aderin, është blogere, mirëse erdhe. Ina në studio me mua. Dhe ajo që kemi parë më së shumti nga Ina është të reklamoj jetën e luksit. Dhe jemi shumë kurioze të dim se si ka arritur në këtë ditë sot. Sepse është një vajzë e re, normalisht. Po, e vërtet. Po. Kjo pyetje më duket nga ato pyetje tipike alla shqiptar që i themi ne. Jo, ne duam, ne po syrom pak në xhepin tënd. Kur do ikën, sa do rrish kur do ikësh. Ne po syrom pak në xhepin tënd, nuk quhet. Atëherë, unë le të themi jam një vajzë 24 vjeçë. Po. E lindur dhe rritur. Tani më trëmbe fare me këtë moshën. Në një familje që më kanë vlastuar në maksimumin e tyre që ata kanë mundur. Jam e vlastuara prindrit, sigurisht. Jam e vlastuara familjes, jam e vlastuara shoqërisë. Edhe në marrëdhënien me partnerin që kam jam po brapa jo e vlastuara, kështu që le të themi jam shumë e bekuar. Që i kam gjitha këto. Ti vetë çfarë bën? Unë jam duke ndjekur fakultetin e dytë, unë kam mbaruar studimet për gazetari dhe komunikim, aktualisht. Kam mbaruar gjithashtu edhe masterin për marrëdhënie ndërkombëtare dhe diplomaci, dhe jam në bachelorin, dhe jam në master për studime politike dhe strategjitë ekonomike të zhvillimit. Kështu që jam akoma shumë e re në shkollë. Po mirë, të gjitha këto që ke veshur i ke origjinale, ë? Po. Pse u mendove? Sepse nuk më pëlqen të më pëlqen të dukem bukur, të vishem bukur, po nuk mendoj se ndonjëherë janë vetëm markat ato që e bëjnë njeriu. Ai që pse, ne kemi, nuk ka lidhje, nuk më pëlqen. Si shoqëri që themi që këto unë i bleva, ndoshta i kapa pak me ulje në outlet, por i bleva diku në kaq euro. Mirë, ne në femrat i bëjmë këto muhabetet, po. Po, i bëjmë, prandaj dhe unë ashtu të kam ftuar, ëh, se tash kjo është shtëpia ime, unë njerëzit këtu i ftoj. Can I see? Okej, mirë, the që jam e përgëdhelura e të gjithëve dhe është fat, sigurisht, në jetë që të gjendesh mes njerëzve të tillë. Po fat që të dish se si ti të jetosh mirë, është? Pa tjetër, sepse jemi ne që zgjidhim se si ta ndërtojmë jetën tonë, çfarë stili jetese duam të bëjmë, ku duam të investojmë shumë, duam të investojmë në dukjen e jashme, në shëndetin tonë, në mirëmbajtjen e vetes. Janë gjitha faktorë që ndikojnë. E kuptoj. E aspiron televizionin duke qenë se ke përfunduar dhe studimet për gazetari dhe gjithmonë një gazetar eksperjenca të mfarshme televizive. Ta nis nga televizioni gjithmonë. Kam pasur kur kam qenë shumë e vogël, kam qenë 19 vjeç, kur kam pasur eksperiencën time të parë në ekran, kam marr pjesë në një talent show. Më ka shkuar shumë mirë, më pas jam angazhuar edhe me reklama, me spote, gjithashtu edhe rrjetet sociale që ditët e sotme janë shumë të rëndësishme, sidomos për moshën tonë. Kështu që i përdorim nga pak gjitha. Dhe po, pse jo, televizionin e kam pasur ëndër, vazhdoj ta kem akoma, dhe pse deri diku e kam prekur në realitet. Çfarë kërkon të bësh në televizion? Mua pëlqen moderimi. Gjithmonë më ka pëlqyer moderimi. Dhe jo, të kisha një emision. Një emision timi do ishte... Ky brezi i ri gjithmonë e nis nga moderimi, do më thënë e nis nga pika më e lartë e televizionit. Më kujtove një pedagog, dhe... i cilin ato se gazetaria nisë të cilin nga gazetaria nga, terreni. Nga terreni, aty po pra, unë këshu e kam nisur dhe... Ne duham nisur, direkt. Këshu e kam suar. E vërtet është, në fakt në jemi pak brezi dembel dhe i duham gjërat këshu gati dhe duham të arim të qëllimi që kemi, nuk është të lodhemi shumë për të arritur qëllimet, duam t'i kapim direkt. Okej, kush t'i paguam pushimet nga të gjithë këto që thej, dashuri, prindërit, apo shoqëria? Le të themi që kur bëjmë mundësime, bëjmë mundësime edhe në shoqëri dhe normalisht share i ndajmë shpenzime, dhe jemi gjithë pasaj të plotur. Kur jemi shoqëri i ndani, apo jo? Po. Duhet të shkoni sa më shumë goca, ma do mundja, që të Goca djem. Goca djem, okej. Qifte? Po, pa tjetër edhe qifte, kush mund tjetë i lidhur, akoma dhe më mirë. Po, kur shkon me të dashur, në kush i paguan pushimet? Se ndoshta brezi tani, juaj, nuk është ashtë dorë dhënë. Do me thënë, ndoshta edhe meshkut kërkojnë do një herë që të përgëdhelen nga vajzat, nga partneret, e kërkojnë do me thënë atë
një drek, një dark, një mbrëmje, ose pushime të ndara të paguara, hoteli? Mendoj se dikur nuk ka qenë kështu. Pra ishte mashkulli ai që siguronte për femrën, le të themi, se që në antikitet ishte mashkulli ai që merret me punët më të vështira, dilte, merri me gjuhën e tij, vriste kafsh dhe femra e priste në shtëpi duke u kujdesur për fëmijët dhe duke gatuar pastaj vaktin, është ideja. Pra gjithmonë femra është ajo e brishta që i ka pak gjërat më të lehta në jetë. Po ndihet se sot me sigur është janë ndryuar rolet. Janë ndryuar pak rolet, me thënë të drejtën. Do të mendoj se ka nga ata meshkuj që përfitojnë nga femrat për sa ju përket këtyre temave. Ke meshkuj që këto pushimet e luksit le të themi, apo qoftë edhe për të arritur famën apo diçka tjetër, përdori një femër. Dhe për këtë gjë jam e sigurt kur e them, sepse di edhe shembuj pa folur me emra. Mos i kërkoj emra. Jo, s'po t'i them. Ti mundësisht edhe me shkuj të televizionin në një mosh më të vogël që kryojnë raporte me femra më të mdhaja se mosha e tyre, ose për bërë karrierë, ose për të katapultuar në qëllime që ata mund të kenë. Qoftë edhe për përfitime monetare, pas ajo marët. Ti ke paguar ndonjëherë për partnerin tënd? Jo, nuk mendoj, nuk e konsideroj vetën dhe uroj mos dikur ajo ditë. Jo, më duket e pa konceptuar. Lekët e ti janë të tua dhe lekët e tua janë të tuat. Si është ajo shpreha, që është e imja, është e imja, që është e jo, të ajnë dajnë bashkë. Bëjmë shaka. Të ne firma në pëlqen të lastojmë, të ndihemi mirë, të dukemi mirë pa tjetër, të kemi njeri që në mbështet, në do, dhe jo vetëm mbështetje nuk flasim vetëm nga ana, se njerëzit sot janë bërë dhe thonë, firmat janë bërë vetëm të kjo pjesa e materialit, nuk është vetëm ajo, ne duam partnerin edhe që të na gjendë aty. Për një fjalë të mirë, për një mbështetje kur kemi nevojë. Kush vetëm ajo? Cila është blerja më e kushtueshme që ke bër? Nuk di ta ndaj. Nuk di ta ndaj. Që ja kam bër vetvetes. Po, që ke bler themi një bizhu. Një bizhu. Një bizhu. E themi dot vlerën? Nuk kam dëshirë të flas për vlera në ekran sepse nuk e shoh të. Mos më thuaj që është varësia që ke vënë sot. Dhe e shofë se si shëndrin. Mund të jetë edhe kjo. Okej. Mirë, ku zakonisht, ku i bën pushimet, në cilat vënde? Mua më pëlqen pa fund edhe Shqipëria, me të drejtën. Së mos gjatë verës, rivjerën shqiptare e kam të preferuar, por edhe jashtë sigurisht. Greqi, Itali, këto vëndet afer. Pastaj për të folur edhe për destinacione më të larkëta që kam vizituar, si që janë ishujt Maldive, Bali, Indonezi, këto vëndet e larkëta. Atëherë, ne kemi përgatitur, le themi, një mini rubrik të shkurtër Enkas, që ka të bëj me disa personazhe, me pyetjen, çfarë do të bëje dhe çfarë do të refuzoje të bëje me këta personazhe që konkretisht do të shikojmë edhe me foto. Regjia do i transmitoj fotot? Do t'i marrin fotot një nga një. Kemi Romeo apo Donaldi? Donaldi, se dhe unë nuk i ndaj do. Êshtë Romeo Veshaj. Atërë, qëfar do të bëje me Romeo dhe qëfar nuk do të bëje me Romeo? Një këngë, pse jo? Pse do shtë ati shapise një video? Se di dhe të këndosh? Se të një këngë, apo do t'ishe ajo vajza që performon gjithmonë? Vajza që performon të le të themi. Aha, pra me Romeo do të bëjë një këngë. Një këngë, pëse. Kemi personajnë tjetër? Ju lutem t'i kalojmë pak shpet? Po. Kristian Boci. Është një biznesmen? Biznesmen. E një? Po, e një osi si figurë. Qëfar mund të bëjë me Kristian Boci? Do shta në një bashkëbisedim të punë. Pas gjithë tjetër, që s'ka të bëj me këta. Pa mirësi për shumë? Pse jo, po, se shë vërtet, sepse Kristiani meret shumë edhe me pa mirësi, kështë që është gjë e mirë të ndimojmë njerëzit që kanë nevoj. Edi Manushi. Manushi, sa të rrje pas këni gjithër Manushin këtu. Manushin e njo... Se në ekran i rina duket, Manushi. E njo edhe ishte shumë i rinja. Se shëndë mi dobët. Manushi një edhe personalisht, më pëlqen në rësit moderon, që që do më pëlqen të tisha bashkëprezentuse në një emisionet që a i drejton. Ose një nga rubrika që a i drejton. Të eksporti apo në...
Jo shumë tek sporti, se nuk është se jam shumë e dhënë pas sporti, me thënë drejtën. Jam shumë tek temat e aktualitetit, të jetës sportive. Po meqense e një ja ke thënë si kërkesë? Jo, nuk ja kam thënë si kërkesë. Domethënë Manushi dëgjon për herë të parë këtu. Po. Okej, dhe duhet ta marrë në konsiderat nëse nëse të lëm pak vendet e vajzat e tjera që janë aty rreth Manushit, ë? Patjetër, se ka vajza shumë të mira dhe shumë të bukura dhe shumë talentuara. Okej, kemi foton tjetër që është Luizi. Po. Luizi më pëlqen si personazh, është karizmatik, është inteligjent, ka humor. Çfarë do bëja unë me Luizin? Një pushtet. Një këngë. Më duhet përgjigja. O, një këngë edhe me Luizin. Një këngë. Një këngë. Ço mund të bëj tjetër? Po mos duhet të flasësh një herë me Kiarën. Po, patjetër, duke marrë miratimin e Kiarës. Personazhi tjetër? Ej, drama. Tani më keni dhënë ngusht. Pse? Po. Kryeministri vendit. Çfarë mund t'i kërkojë kryeministrit të vendit, i cili ka, po themi, në thonjza shkopin magjik dhe t'i jepte më shumë mundësi të rinjve, më shumë motivim për të qëndruar në Shqipëri, për mos u larguar, për të gjetur vend pune këtu, edhe për të kontribuar në vendin tonë, se realiteti nuk tregon kështu, shumë të rinj largohen nga Shqipëria dhe kjo është e hidhur. E kuptoj. Kemi më? Regjia më thuaj nëse kemi më emrat të tjerë? Okej, këto ishin emrat. Atëherë, cili do të jetë udhëtimi yt i radhës? Udhëtimin e radhës akoma nuk e kam vendosur, me dëshirë kam ndonjë nga këto destinacionet, thashë edhe pak më parë të largëta, ndonjë nga këto vendet e nxehta, se dimri pa afron edhe. Mendja jonë është akoma me pushime. Mirë, unë të falenderoj shumë, të uroj shumë suksese në gjithë aspiratat e tua. Faleminderit shumë, ndjeva shumë mirë edhe shumë kënaqësi të të kisha përballë. Miq të dashur, kjo ishte pasdita për sot. Bashkë do të shihemi të hënën. Do të jemi në transmetim të drejtë për drejtë me mua Gerta Gixharin. Do të shihemi në orën 5:05. Miru pafshim deri atëherë.